Le të shkojmë të Tanja tani, shojmë pak moti në rajon se si do tjetë. Tanja, nga të rego pak. Êshtë gjitha situata, Olona, dhe drinë në fakt, moti pa qëndrushme dhe në rajon, mi gjatë pjesa e pare ditës rezervon këthjelimit dhe vranësia të shpeshta në Kosovë dhe Macedoninë e Veriut, ndërsa Malizi pare qitet me reshe që në orë të pare të ditës, e reshe të cilat do të marrin formën e rebesheve gjatë pjesës së dytë të ditës. Reshe të bojë në zonat malore, pasi termometri në Malinezi, vlerët minimale janë poshtë zeros, pra kemi minus 2 vlerë më të ullët, me gjise do të shë qëndrojnë në vlerë relativisht të lartë dhe për më gjesin e sotën, minus 2 shënon minimumi sot në Malinezi, Maqedonia dhe Kosova rreth 3 gradve. Ndërsa në vlerat maksimale, me gjithë prezencën e vranësirave dhe të reshjeve të pakta për Kosovë dhe Maqedoni në pjesën 2 të ditës dhe reshjeve me intensitet mesatare të lartë në Malinezi në pjesën e 2 të ditës së sotme, maksimumet qëndrojnë nga 16 deri në 18 gradë Celsius, pra maksimume tipike të stinës së vjeshtës për të tre këto vende, respektivisht për Kosovën, Maqedoninë e Veriut dhe Malinezi. Moti paqëndrueshëm sot, moti paqëndrueshëm dhe shumë i ftohtë, plot dhe për plot me reshje do thosha gjatë fundjavës në Malinezi, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, ku Kosova, Maqedonia, për pjesa më e madhe e Malinezi do të ketë reshje të dëndura dëbore. I rikthehemi udhëtimeve tona pa bilet, është ditë e premte sot, me shumë qiell do shkojmë. E përmbyllim Poloninë. Do shkojmë në Poznan. Poznan. Dhe okay. Këto janë kushtet më komode që mund të ofronte Polonia gjatë ditës së sotme. Shumë komode që kanë. Shumë komode, mjafton të veshësh një xhupë të plot. Minus 2 deri në 4. Po nga minus 2 në 4. Sigurisht që ndihet shumë ftohtë. Ne do shkojmë në Poznan sepse ka sauna, banjo dimërore etj etj të gjitha. Të gjitha në rrugë. Jo, normal që jo, ka alternativa. Ne do t'i kojmë kushtet më optimale në ato kushte moti që në ofronë natyra. Minus 2-4, shumë pak reshe dëbore, kam lëmë vetëm për bukuria ato flokë të dëborës, gjatë orëve të mëngjesi dhe në mbrëmi, po pjesa më e madhe ditës është djelë. Po dje, u knashëm në breg dhe. Në Sopot, në Sopotin e Polonisë. Mirë, dhe gjo, po Znanën, po qëndra rëndësishme, edhe me histori. Po me histori, që dhe mjetër rëndësishme është epiqëndra e shumë takimeve të mëdha ndërkombëtare. Them të shkojmë në Poznan dhe të shohim. Dakor. Me njëherë nga bërë e vërtet shumë kureshtarë. Kështu që e shohim në këto temperatura minus 2-4. Javës tjetër, do nga zbulosh në një të vëndsh nga do nga qosh. Kam një pikpytje shumë të madhe, sepse kam tre shtete ku ne mund të shkojmë. Po, janë të pafundume destinacionet fantastike që kur i shikon edhe lexon për to janë fantastike dhe ne nuk i kemi ditur, por do t'i mësojmë deri në fund sezonit, ne do t'jemi shumë të ditur. Do t'japim shumë informacione. Për verën se ku do të shkojmë në ato vende. Destinacione të panjohura mbi gjitha atë, edhe në Europë që jemi shumë kaq afër, por që shumë ndoshta edhe nuk njohim dhe nuk dimë, ja siç është dhe Poznani që e shohim pikërisht tani.